Ishte aty se ne do të flasim sot për një histori sa të bukur, aq dhe interesante. Jemi tek fushat sportive të kompleksit Skënder Halili, aty ku qendra fëmijë stërviten për të qenë një ditë pjesë e skuadrës së parë të Tiranës. Isak Alecenu është një djalosh nga Nigeria i cili stërvitet çdo ditë me ambicjet maksimale për të veshur një ditë fanellën e klubit kryeqytetas. Dhe pse jo, të përfaqësojë Shqipërinë dhe në eventet ndërkombëtare. Ndonjëherë pasioni për të bërë atë që ti do, të bën të udhëtosh qindra mijëra kilometra larg shtëpisë tënde, të kalosh kufi dhe të janisësh gjithçka nga e para, në një vend me zakone të tjera, gjuhë tjetër dhe kulturë tërësisht ndryshe nga vendi yt. E tillë është historia e Isak Alecenu, djaloshit nigerian që sapo e takon shpreh dashurinë e tij për fanellën e Tiranës. Ai ka një vit që është pjesë e klubit Bardhë Blu, ndjek çdo ndeshje të skuadrës në stadium dhe e përjeton njësoj sikur të ishte njëri prej ultrasve të flakt. Jam kthyer në një shqiptar, thot ai me shaka, pasi dashuria dhe mikpritja që ai ka gjetur në vendin ton është për t'u admiruar. Miqta 2CNN, jemi këtu me Isak Alecenu, një djalosh nga Nigeria, i cili ëndron që një ditë të veshë dhe fanellën në Bardhë Blu. Isak, pyetja parë është pse pikërisht Shqipëria? Se ka pas luajtur babi im këtu, edhe ka pas luajtur pikërisht për ekipin e Tiranës. Çfarë është gjëja që të pëlqen më shumë nga vendi jonë? Është vend i bukur, është vend me shumë kulturë, edhe më pëlqen shumë dhe njerëzit. Ky është viti im i parë dhe synoj që të jem kampion. Më pëlqeu vetë ekipi, pa ndikimin e babit. Ndërkohë tek Tirana, më tregu pak si të kam pritur ambienti, atmosfera, si ka qenë skuadër? Ishte një atmosferë shumë e bukur, lojtarët ishin korrekt dhe mikpritës dhe më pëlqen shumë kjo harmonia që kemi midis njëri tjetrit. Je mësuar në një farë mënyre dhe me kulturën dhe me zakonet e vendit? Po, jam mësuar shumë edhe nga njerëzit më kanë ndihmuar. A ka pasur një histori mbase që njerëzit kanë veçuar si një njerëz që vjen nga një vend tjetër dhe jo me zakonet shqiptare? Normal, nga ngjyra është gjë që mund të ta shohësh, po gjithsesi nuk më ndikon në jetën time. Je një mbrojtës, a ka një idhull i saku që dëshiron të bëhet kur të rritet? Idhull nuk kam, po në një lojtar që më pëlqen më shumë është Mbappé-a, edhe ti e të arrij atë nivel njërë një jetën time. Flasim pak për sezonin e ri. Klubi i Tiranës në fakt është quar gjithmonë që është një klub që gjithmonë e rikthen vëmendjen edhe tek të rinj të skuadrës dhe ndërton edhe skuadrën e re me talentet e rinj dhe premtues për të ardhmen. Si e ndjen veten tek Tirana dhe çfarë ambicie ke ti personale? Ndjen mirë, edhe ambicjet janë të luash një ditë edhe me skuadrën e parë të Tiranës? Po. Në duhet të luaj të pak të njërë njëtë në time, të provoj. Edhe kam ambicje të jemi kampion këtë vit. A ke ti një lojtar shqiptar që në base e cilëson si më të mirin dhe synon të bërë si aji? Jo. Nuk e një. Apo është babi? Babi, po. Edhe babi. Isak Alecenu nuk është një emër i pa dëgjuar për opinionin sportiv, pasi atë e kemi parë dhe në listën e fundit të kombëtarisë së 15 vjeçarve. Një emër i çuditshëm që të zgjon vëmendjen. Djali i Abraham Alecenu, ish mbrojtësi të Tiranës dhe një prej emrave më të dashur të tifozërisë Bardhë Blu, ka zgjedhur Shqipërinë për të ardhmen e tij. Në karrierën e tij, Abraham Alecenu fitoi 4 tituj kampion në radhazi, ndërsa sot punon si agjent lojtarësh, duke u vënë në kërkim të talenteve të rinj. I paisur me pasaportë shqiptare, ëndra e tij ishte që një ditë të përfaqësonte Shqipërinë, dhe atë që ai nuk realizoi dot, duket se po e vazhdon i biri, i cili është në rrugën e duhur që një ditë të jetë pjesë e kombëtares së parë. Mendoj që është një nga lojtarët me vlerë të ekipit tonë. Përgjithësi ekipi është i sapo formuar, po mbledhëm me elementet më të mirë. Mendoj që është një nga elementet që duhet parë për perspektivë. Cilësit i ka, ana fizike po rritet, teknikisht është mirë. Mendoj që i ka gjitha mundësitë ke një klub si Tirana që të rritet si futbollist. Shpresojmë që të jetë në lartësinë e duhur. Ndodh shpesh që të vinë futbollistë të huaj edhe të bashkohen akademisë të Tiranës? Ndodh shpesh, në fakt kemi pas lojtar nga Egjipti, kemi një lojtar brazilian, ke 19-ta, ndodh që të vinë shpesh. Në varësi dhe të
varet ku jetojnë familjarët, situata, pse ndodhen këtu, janë shumë arsye, po në përgjithësi zgjedhin Tiranën, sepse din që është një brand, ekip i madh. Shpresoj që teci këtë Tirana. Perspektiva jonë është që të shohim për larg dhe mendoj që duke filluar që nga U15-a, që është një ekip që duhet parë edhe për ekipin e parë, sepse elementet teknike fillojnë që të vegjël, dhe mendoj që U15-a është mosha më e mirë ose le të themi që për perspektivë që të shifet, sepse kalon fillon fiziku rritet për ke U17-a, pas e U19-a, po baza është 15-a, sepse është teknika bazë, fillon rritet trupi i djemve dhe aty fillojnë forcat vinë njësoj, bëhen barazohen, domethënë. Mendoj që ka element, shpresojmë ne punojmë ditë për ditë që mund të jemi edhe dy herë në ditë që këta të ecin. Isak ka tërhequr vëmendjen e mbarë opinionit sportiv, që kur ai ishte fare i vogël. Aftësitë e mira teknike dhe shpirti luftarak që ai tregon në çdo ndeshje që luan, të bën të besosh se shumë shpejt Tiranës do t'i bashkohet një mbrojtës cilësor dhe me të ardhme premtuese. Vullneti dhe pasioni që Isak ka, një ditë do të shpërblehet. Thank you.